Një muaj më parë, prestigjioze amerikane New York Times tronditi publikun balkanik me një artikull bombastik për Aleksandar Vučić, një fejton i gjatë akuzues që fliste për lidhjet e presidentit serb me mafian më barbare në Serbi, ku njeriu që lidhte fijet është Danilo, djali i madh i presidentit, ka trazuar pushtetin e njeriut më të fuqishëm në Serbi. Presidenti Vučić ka gjithçka, pushtetin ekzekutiv, parlamentin, pushtetin vendor, por nga artikulli i prestigjioses amerikane, toka po i dridhet nën këmbë. Vučić turfulloi duke akuzuar CIA si sponsore e shkrimit, por ambasadori i fuqishëm i SBA-ve në Serbi Chris Hill me shpoti deklaroi në mediat e Beogradit se CIA nuk i kërcet për presidentin serb, çka ishte një qëndrim se gjithçka ka të bëjë me fakte tronditëse që janë sjellë si rezultati i ulumtimit të gazetarëve. Faktet mbi Vučić nuk është se ishin të panjohura më parë, por të publikuara nga New York Times i dhanë një fuqi edhe më të madhe akuzave duke paralajmëruar sipas të gjitha gjasave zhvillime të tjera, të cilat do të çojnë padyshim në dobësimin e presidentit serb. Njeriu që u shfaq me i tronditur për shkrymin e prestigjioses amerikane ishte pikërisht Edi Rama, i cili ka edhe një marrëdhënie të afërt me Vučićin, me të cilin përveç se miqësinë ndajnë edhe këshilltarët e huaj. Nuk ishte as pak i rastësishëm një lajm i dal këtë ditë mbi kultivimin e opiumit në Vlorë, çka e kthen Shqipërinë në një stadë edhe më të rrezikshëm të prodhimit të lëndës së parë për drogën, mangthin e SBA-ve, e cila ka sjellë në Tiranë zyrën e posaçme të DEA-s, e cila sipas të gjitha gjasave ka sinjalizuar këtë fenomen, i cili nuk është se ka nisur tani pasi opiumi nuk rritet për një ditë. E ky fakt duket ka alarmuar Edi Ramën, i cili jo si zakonisht ka përhapur jahonën e takimit me Alex Sorosi në vilën e Enver Hoxhës. Sorosi i ri ka lidhje të afërta me New York Timesin, sidomos tani që zgjedhjet e 14 majit nxorën edhe fytyra të fuqishme politike që mund të konsiderohen si zëvendësues apo pasues të tij. Erjon Velia, Belinda Balluku dhe jo vetëm kanë dalë në dritë si rivelacionet politike të zgjedhjeve. E kjo ka rritur xhelozinë e sultanit, i cili nuk e fshehu edhe në shpotit ndaj Lalit. Sipas të gjitha gjasave, ai është njeriu më i pagzuar nga fitoria e tij e madhe më 14 maj. E këtu Sali Berisha ka të drejtë, pasi e njeh më mirë se çfarë do të thotë pushteti i madh. Edhe Berishës fundi erdhi pikërisht kur mendonte se kishte fituar gjithçka. Siç duket është një mallkim se kush fiton zgjedhjet në maj do të përmbyset shpejt. I vetmi që e ka provuar këtë është Sali Berisha më 26 maj 96. Shqiptarët e njohin mirë këtë bestytni, ndaj asnjëherë nuk kanë pranuar të martohen as në maj as në gusht, që janë të përmbledhur me proverbin maj e vaj, gusht e grusht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.